Ajo më tutje thotë se romanca jetuar me djalin Kosovar në publik ka qenë një ndërgjërat më të sikletshmet që ka bërë. Madje në fillim e pati shumë problem të realizoj takime ku dëshmitari pati miliona shqiptar. Jam si tip, jam goxha e stepur dhe në fillim ndoshta më kanë gjykuar se kam qenë ajo femra që si kam shfaqur shumë afrimitet çunave ose në atë rast bashkimin, por që kështu jam unë, jam e stepur, jam pak e ftohtë dhe mbi të gjitha para syre syve të gjithë shqiptarëve. E kam pas si fillim shumë të vështirë, por pasaj kur jam kthyer për herë të dytë kam qenë shumë e vendosur. Kam goditur në shega që takimi im i parë. Alvisa mohon të i ketë pëlqyrë ndonjë që në tjetër, përveç ati që zgjodhe, dhe shprejt lirëshëm që asë kusht tjetër nuk do të ishte pjesë e jetës e saj. Asë një tjetër. Sepse atë të doja, atë të mora, nëse do mendoja që ishte dikush tjetër, do isha me personin tjetër, por që se ka menduar asë njëherë për person tjetër. Bashkimi është një djalë më origjin nga Mitrovica për që jetuan e vepra në Amerikë. Çka mendon ajo për djamt kosovar e më thekstu veçant për familjen e tashmë partnerit të saj? Jo, për të takuar jo, sepse janë shumë larkë, po që kemi pas komunikim më herët. Në Kosovë, tani s'na fillimi, në Kosovë kam qënë edhe para se të hyja në përputhe, dhe kam vërre dhe gjithmonë e kam thënë që janë njërzit shumë sjellshëm dhe shumë mikpritës, po që dua të cek dhe dua t'i falenderoj pa fund, sepse kam pas shumë njërës dhe kam shumë njërës që më kam bështetur në gjithë rukëtimin tim edhe jam falenderuse. Jeni njerëz shumë të mirë. Por, a është tani koha e përshtatshme për ta zyrtarizuar lidhjen me fejes apo martesë? Është ende herët, është ende herët, shumë herët, do thoshja unë, sepse jashtë është krejt ndryshe nga që ishim në emision, që kemi nevojë ta njohim njëri tjetrin në shumë situata të ndryshme. Ndoshta kur ham, kur flem, kur dalim me shoqërinë, me familjarët, janë shumë gjëra që duhet i shikosh te një person. Bashkimi tani është mes Mitrovicës, Tiranës dhe New Jersey, por në Salvisa do të duhej të zgjedhte. A do jetë më lehtë lidhja në distancë, apo braktisja kryqëzimit shqiptar për të jetuar në Amerikë? Unë do doja që të ishim gjithmonë bashkë në distancë, do të thënë të jemi afër me njëri tjetrin nëse do ishim bashkë. Kjo është diskutohet, por nëse do jemi larë, se ti do ishte një sprovë shumë e madhe për mua. E kam thënë që nëse është alternativa e fundit për qëmë bashkë, do shkoja. Ajo hapi zemrën e folje dhe për prindurit e saj, dhe reagimin e tyre kur e kuptuan se është në krahët e mashkullit që do. Ata janë dakord me vendimet e mia, kështu që thjesht si çdo prind shikoje, studioje, njihe më mirë, që mos marrësh veprime të nxituara, vendime të nxituara.